Gazetari të përditshmes Koha Fatos Rushiti tha se ishte e befasishme mandatimi Nikola Gruevskit, pasi krizën politike në vend e ka shkaktuar VMRO DPMN, e cila ka qenë bartës e ekzekutivit disa vite me radh dhe jo LSDM-ja, siç dëshiron të ja hedh fajin partia e Gruevskit. Ndoshta me një mandatar tjetër mund të kishin pranuar Aleanca për Shqiptarët dhe Besa që të filloi negociata bashkë me BDI-n për realizimin e platformës së përbashkës shqiptare. MRO dhe LSDM nuk i kanë shpërblyer mundin kontributin e BDI-s dhe PDT-s gjatë arritjes së marrëveshjes së përgjinës. Se përket pikave të shqiptarëve, gjithçka ka qenë në funksion të zgjedhjeve dhe për zgjedhjet, duke sakrifikuar dhe heqjen e 20.000 votuesve shqiptar, mendoj që shqiptarët kanë më shumë arsye qoftë për marrëveshjen e përgjinës, qoftë edhe më herët, si thash, që kanë nguruar të japin drejtë shqiptarëve që tani të jenë më këmbgulës. Ndërkohë, në rast se VMRO-ja nuk arrin të bëjë koalicionin me Partinë Shqiptare, atëherë mandati i jepet LSDM-s. Por sipas gazetarit Rushiti, edhe pse LSDM-ja ka qenë më fleksibile ndaj shqiptarëve kohën e fundit, por të dyja këto parti gjatë qeverisjes që kanë patur kanë hezituar të inkorporojnë shqiptarët në institucione shtetërore. Nuk mund të predikojmë a priori se çka mund të pranoja më mos të pranojnë LSDM-ja, ndonë se pak a shumë kanë koketuar Zaevi me partitë shqiptare, mirë po këtu mendoj që qelë se është tek BDI e cila ka 10 deputet pa të cilët nuk mund të bëhet qeveria. Ndërka që analisti Selim Ibrahimi vlerëson se retorika e ashpër e Gruevskit në fushatën parazgjedhore ka për të ndikuar gjatë formimit të qeverisë. Mandatari i ri, pra Nikola Gruevski, tani ballafaqohet me bashkimin e një force, pra si partitë shqiptare do reagojnë ndaj këtij mandatari. Siç gjithë retorika e tij ishte aq e ashpër, tani kjo ndikon në formimin e qeverisë. Mirë po, siç duket, kryetari i partisë së Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, tha se tani fituesi me fituesin do të vinë në bisedime. Dhe nga kjo tani duhet parë se çfarë qeveri do të kemi dhe si partitë tjera, pra Besa, Lëvizja Besa dhe Lëvizja për Reformën e PDSH do të reagojnë ndaj ndonjë marrëveshje eventuale të BDI-s me VMRO-n. Koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Koalicioni Rilindja me BES kanë bërë me dije se nuk do të bashkëbisedojnë me mandatarin Gruevski, pasi ai ka udhëhequr një fushatë shoviniste dhe një herit është i dyshuar nga anë e Prokurorisë Speciale Publike.